Kur unë baj për vetën time, për çdo gjë këtu brenda. Them diçka, kam 90 ditë kusur në këtë shtëpi dhe asnjë mashkull nuk ka ofenduar. Jo, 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 mos e thuaj këtë gjë se s'dua ta hap këtë. Të lutem, edhe mua asnjë femër nuk ka thënë pervers përveç asaj atje. Ordinere. Sa ke bërë vetëm gjigan. Romeo, lutem mos ndërhyj. Kështu që vazhdo tash. Turp të kesh. Edhe ti të kesh turp. Njëkohësisht ke fillon nga vetja. Fillon nga vetja kur ku akuzon njerëzit për turp. Fillon nga vetja. Se s'të dëgjoj, nuk të dëgjoj. Ordiner dhe turp të kesh, asnjë mashkull se ka pas nuk të dëgjoj. Kapacitetin, nuk e dëgjoj. E kanë, e kanë pasur. Ka pasur kapacitete më të mëdha. Pari, ti je, unë jam i pari. Mund të jemi dytë ose i tretë. Pari do për ty pësh turpin tënd me bu. Ti, edhe ti, edhe ti njëkohësisht, edhe ti, edhe ti. I paditur. Zhdukë më sërë. Pra e një kanë ordinire. Gjitha fjallët që t'janë etiketu i meritorë. Tiri ordinire. Po, me thonë drejten. E ka thonë edhe në prajnë. Nuk jam i pari që e përdor këtë term, më ngjitse se. Po lëre mos e justifikon se më që truri në jo normal. Nuk e justifikoj. Voj kri kritike mund të të justifikoj. Mos e bësi me. Mos e justifikoj. Keni ardhur në një fazë ti. Dihet llogari vetë për gjëra të tjera. Çdo njeri ka ardhur në një fazë se duhet mbaj përgjegjësi për veten e vet. Ti je llogari vetë për gjëra të tjera. Nëse unë mbaj përgjegjësi. Ti je gala aty e thua ti shpjegoj çka la e kam bërë, nuk do të çam bëni. Unë nuk jam ty. Ti e bën gjën e thua ti ta shpjegoj çka bëra. Nuk do të çam bëni o blok. Hajt sqarojmë të ta tregoj ku e bëra me çfarë ndërtova këtë galan. E kuptoni pro ndërton galan. Këtë bëndi. U derdhe? Asi të gjeli. Se di e s'ka mundësi e dhe. A kja se? Do të marrin facolet? Jo, li, li, li. Jo, se për momentin, po duat që e kafen edhe s'po mërë në asik. Dhe mirë është. Ne ke nga truar një aspekt në bërë. Ka lezetën gjithë kjo djelë, për qëtë. Ti je mos a kisha këtë komesatë. Qëmë prisa të kemë bërë, të kujë që dikuj t'i kemë bërë. Unë i kam thënë nga qërë një fjallë, edhe pa ndikur shpirë, kam gjithë në dhe kam mendur. Ti thurë ti njerë tani, bërë! Mendon që unë do e mbaj mënde kjo ajo vajzë, edhe ti kitë më marrë ajo me të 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 Qaske thamë, nuk ka stabilitet, Allah, nuk ka stabilitet, Allah. Se ju si keni thamë, sajnat ka, se përse unë kam argument, unë kam material për ty. Vetë mund themë, ju thamë. Që ka për materialës është nuk diskutohet, e shë turshë. Pa i ka zemra se... Nuk diskutohet, Allah, nuk ka diskutim fare. Kur ajo thot pervers... Ti bëjnë gjinë e keqe të tua, e më tua i ka të regojnë të mërë. Kur ajo thot pervers...